Ja dhe kemi përsëri në studio të dashur miq, jemi në pjesën e dytë të emisionit dhe tani do të flasim për një spital virtual. Në fakt është një iniciativë e disa mjekëve shqiptar që jetojnë në Itali që praktikisht kanë marrë iniciativën për të bërë një platformë që quhet Milano për Shqipërinë. Aty do të gjeni këshilla, konsulta, rekomandime dhe shumë gjëra të tjera që na duhen pikërisht këtë ditë. Në fakt në Skype kemi zotin Dorian Mihali që është mjek onkolog, i cili do të na tregojë çfarë është kjo platformë që do të na vinë në ndihmë këto ditë kaq të vështira. Zoti Dorian, përshëndetje, nëse më dëgjoni. Gdije shumë mirë, mirëmbrëma. Mirëmbrëma, faleminderit që keni pranuar ftesën. Në fakt, pyetja e parë është në cilin qytet ndodheni? Jetojmë në Milano. Në Milano. Punoj në Milano. Flasim pak për këtë situatë që po përjeton Milano, që të kalojmë më pas në platformën që sapo thash. Jeni në një spital aktualisht, po punoni, më tregoni pak çfarë po ndodh aty. Praktikisht, unë punoj në një spital në Milano që përballon, domethënë, me tepër impenjim këtë situatë, si të gjithë qendrat e tjera që janë këtu, jo vetëm në Milano, por edhe në gjithë Italinë. Praktikisht bëhet fjalë për një nga spitalet ku është edhe vetë një nga repartet më të rëndësishëm të infektivit. Po. Në spitalin Sacco. Ku punojnë domethënë edhe figura edhe një personel i mrekullueshëm, tepër dedikuar dhe shumë i impenjuar në këtë situatë. Situatë sigurisht tepër vështirë që flasin domethënë flasin gjithë, japin lajmet dhe dihet. Unë nuk jam vetë në rang, domethënë, kur thonë në brenda këtyre reparteve, po sigurisht jemi repart gjithush në mbrapa VIP, po që kemi kontakte edhe kurojmë edhe në shtëpi, domethënë njerëz ose më mirë kur thonë një pacient që janë të prekur nga kjo smundje, njëkohësisht edhe nga të tjera. Por rastet domethënë që janë më të lehta. Po. Se një pjesë e mirë, një kohën vetë, domethënë në shtëpi nga personeli ynë, ose domethënë nga gjithë ato që janë në këtë fushë. Po. Ju keni anulluar dhe shumë operacione, apo jo? Apo bëhen vetëm operacione dhe ndërhyrje që janë thjesht urgjente? Si po veprohet? Urgjentet kryen njësoj pas një problem. Pas një tim. Por në gjithë e zëmë, vetëm në polin e Milanos, janë përcaktuar këto hube, ku të përqendrohet shërbimi, domethënë Covid, edhe ato jo Covid. E kuptoj. Dihen qendrat që domethënë është racionale edhe tepër e organizuar domethënë në detaje. Sa po bëhet domethënë dihet rasti që dihet se si veprohet, janë domethënë protokolle tepër të eksakte edhe të detajuara, sidomos që njohin mjekët edhe infermierët ose kushdo që është interesuar se si do të gestoj një rast ose një dyshim për Covid, se këtë do të lemroj si do të veproj, domethënë çfarë triazhi do të nështrohet rasti, edhe ku do të transportohet e zëmë qofse do jetë këtë dyshim. Duket sikur numri i të infektuarve dhe të viktimave është në rënje në Milano, doktor? Kjo është fjala, kjo është muzikë për veshët e mia. Dhe jo vetëm për mua. Po. Është duket ka një tendencë që këto 3-4 ditë të fundit, që to është thyer kurva, ai që pritet platoja, që tregon që
stabilizohen rastet. Pasi thua janë rastet aq sa ishin dje, janë dhe sot, pak më shumë ose pak më pak, duke pasur parasysh në këtë pikë edhe faktin që sipas regionit, sipas qytetit, përfshin mbet fjalë. Se ishte edhe fenomeni i ondatës, i valës që ndodhi, sidomos që u shkaktua nga largimi i menjëhershëm në një farë nga frika njëri që u shpërngulën me fjalë brenda 24 orëve, u shpërngulën nga Lombardia e zbitën poshtë në jug. Dhe kjo pratikisht do të thënë që ondatat në disa qytete, që është diçka që thua lehtësisht në rritje, po edhe kjo ndjek pakasysh po atë logjik, po atë ritëm. Si thua përshitet ngjarja ai që ndodhi në Milano, në Brescia, mos flasim pa për Bergamon, e njëjta gjë pratikisht ndodh brenda vetë Italisë tani, po e shohin që po reflektohet në shtetet e tjera. Nga Gran Bretanja, në Spanjë, në Shtetet e Bashkuara. Në kështu me radhë. Doktor, për t'ju rikthyer pak në atë çka thash në fillim, ju jeni bërë disa mjek bashk për të bërë realitet një spital virtual, le ta quajmë kështu. Është një platformë ku ka këshilla, konsulta, informacione. Ma tregoni pak çfarë është, kush e mendoi këtë dhe sa mjek janë? Pavarësisht emit, po, dhe me të përkënaqësi se gjithmonë janë, domethënë, është brezi i ri, do të thoja, mosha ime, është brezi i ri që ka këtë zdërvillësi mendimi e përgjigje domethënë të rrufeshme kur lind një nevojë. I pari ka qenë doktor Altini, Altin Palloshi, një mjek tepër mirë, tepër kujdesshëm, njerëzor, human, mbi gjitha, pa folur për anë teknike. Sa një mjek jeni bërë bashkë? Nuk them asnjë sekret, po të them që është dhe një kujim. E qartë. Do të thënë, gjithçka që po të kem probleme, do të thënë, e konsultojmë atë. Edhe për tjerë biles. Doktor... Këti një rindi ideja pratikisht. Shumë e bukur në fakt si ide, na vjen në ndim, po më tregoni pak cila është pyetja që ju bëhet më shpesh në atë aplikacion? Do të them që po flas një praktikë që janë, domethënë, po të them mund të matet me orë i fillimi i aktivitetit, domethënë se janë pak ditë. Edhe marrin nga shumë vende, edhe unë mendoja fillimisht që mendimi i varfër, që do të kishin marrë që do të kërkonin domethënë informacion ose këtë ndihmë nga anë të tyre qytetarë që janë do me origjinë ose me vendodhje, me vendbanim vetëm nga Shqipëria. Po, nuk them që kanë marrë si që marrin nga Kosova, nga Zvicra, nga Franca, nga Shtetet e Bashkuara, nga Italia vetë, nga Anglia. Nga shumë vende? Nga shumë vende. Është... Pyetjet, urdhëro. Jo, ju lutem, cila është e pyetja? Fakti është që interesimi sigurisht është me situatën, sepse edhe vetë platforma për të mos e ndryluar, është bërë e tillë që jo që vetëm do monotematika, si thua me një temë vetëm Covid, po i lët hapur domethënë çdo lloj kërkese në kuadrin e shëndetit. Por pyetjet ato që dominojnë, domethënë kërkesat, ndihma është e lidhur në pjesë më të madhe për Covid. Për Covid, e kuptoj. Tani Milano për Shqipërinë quhet platforma, kushdo të shkojë dhe ta ketë në telefonin e vetë dhe të ketë konsulta nga mjekët profesionistë si ju. Zoti Dorian, ju falenderoj shumë për këtë lidhje. Uroj të keni një punë sa më të mbarë dhe t'ju lehtësohet kjo situatë që keni aktualisht tani në Milano. Ishte vetëm një kënaqësi edhe ju falenderoj shumë. Ishte kënaqësi, faleminderit, mirupafshim.